Këtë përshtypje në një vajzë të vogle të latruar. Në fakt, ajo edhe është mjaft e re në moshë, por pa hezitim vazhdon të shfaq linjat e saj seksi në çdo paraqitje televizive e edhe videoklipet e saj të fundit. Sonte nuk do e shohim duke kënduar e as duke kërcyer. Do e shohim si reagoi ajo ndaj komenteve negative nga një person i cili ia tha troq në fytyrë. Vetëm pas pak kamera e fshehur për Enca Haxhiaj. Data 28 korrike vitit 2014, po thuaj se 2 vite pasi unë nisa prej klipit parë. Okej, okay, është ki kujtimi më i bukur që ti doja marrësh nga 2014, a klipi apo të pëlqen? Apo të pëlqen si projekt ka qenë gjithë 2014 a ime. 2014 ka qenë plot me gjëra për të treguar. Ok, faleminderit shumë Enca për momentet e tua. E shpresoj që të jetë më shumë data të rëndësishme gjatë karrierës së jetës. Faleminderit. Jo, heq më së fali. Heq më së fali. Një pyetje, kam shumë serioze. Apo do vetja Madonna, çka që vonosh ti pi 7 na tut prit, është ora 10:33. Më së pari thotë fabrikën janë çmend. E dyta, pse motra nuk vjen me kohë? Më së pari nuk kemi lënë një orar, pse për ta seruar. Nuk e di, të ka ardhur një mesazh të shkemi lënë një orë? Jo, me mos ke lënë se me këto ke pa historia. Unë orar nuk kam lënë. Problemi është shumë i madh pse ti ka i vetë janë që apë ndohë tepër për të një se ke puni ka nketë dhe po menojnë që ta shkit buta si dhe të rëtheja. Orar nuk kam lënë maskënd. Që të soho? Jo, ti mi diçka korekt. Jo, vesh, edhe ti mi diçka korekt. Momentin që ti ke do ashtë me dalë në televizion, ti ke thirë për 50 herë dhe i kun gjendje, në sekundë mu shfaqë. Tash, e ke bu një kong hit edhe po duke të vidhja që je e pa arreqme për shumë kanë. Correct, take a chill pill, first of all. Jo, nuk është... Jo, që të sonë, sepse unë jam shumë korrekte për shumë gjithë. Kushti korrekte. Që kemi lën agreement. Ti korrekte, ka zëma mu vish një ratë që ti e korrekte. Më këfu e ti një ratë që të qenë korrekte. Vish një sekund, a ke pas në ora 10 me kohën klab me knute? Jo, vla, unë... Po, se këta po punë që në ora 10. Ku je ti? Është ora 10:34 të halojë të bujnë tërvis. Unë e vi për Prishtinës për ty. Po edhe unë kam marrë prej ashtit për me bojnë po, intervjist. Po e, po është në regull ti kemi marrë pare për këtë natë. Për intervjist? Marrë, jo, për intervjist jo, për klap, na për shuzona që është për intervjist tone. Shumë bukur, kjo është për ty. Po kjo është për ty, nuk është për mu. Po vonoj performancën time. Për ty, ama për tonën, kjo është për arritje tonë se jo për mu. Ti jetin shumë mirë, se mu së mbyen. Ti e shumë jam bërë kësë e zërë. Ti nuk jam bërë këtë rast. Ti e shumë egoiste. Ti e njëri ma egoist që unë e kom njofë në erë. Edhe come on, shef ose e ki 2 milion fansa që janë shumë të vegjër për me dalë kaq desh. Që, mund është me pa akoma mirë. Po nuk është mirë, nuk është mirë për ty. Zera, i me njërë të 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 shkallë. Ma, se, jere, ma, së më të sana. Me qdo gjë që kemi rënd akord, s'kam dalë asë nga fjera ime. A ke pasën 10 e gjysë me kënë klap të kënu? Pikërish, sa është ora është? Dhe për ora është 10:35, pikërish, për këte një shenjë një njohje dhe falenderit. Jo, nuk është hesh këtu për me njohja. Ti ke marrë ke dy pizë për 15 minuta, tërë të mërë t'je vënu gjysore një orë s'ke dojtë bërë, qapë duke t'vetja. E di qapë më duke vetja shumë e mirë për të shenë për të vonuar koncernin t'i për të. Hec, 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 hec,